Administrativ, Lulzim Basha ka mbledhur sot rreth orës 17:30 Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike. Arta Sakja është të zgjedhur kryetarja e re e këtij Këshilli Kombëtar në vend të Edi Palokës, ndërkohë që ndryshime ka patur edhe në radhët e sekretarëve. Do të kemi një komunikim me Osman Stafën për të mësuar më shumë. Osman, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Edvin, atëherë ka përfunduar vetëm përpara pak çastësh mbledhja e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, i cili kishte për rend ditë zëvendësimin e anëtarëve, të cilët u shkakuan pak kohë më parë pra nga Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike me një votim të fshehtë të atyre personave, pra zyrtarë të Partisë Demokratike, të cilët nuk ju bindën urdhrave të sekretarit përgjithshëm për organizimin e Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike, i cili u mbajt në datën 18 dhjetor. Antarët e ri të zgjedhur, të cilët do të drejtojnë Partinë Demokratike, pra strukturat e saj, janë si më poshtë: kryetar e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike u vendos Arta Sakja, kryetar, në fakt sekretar organizativ i Partisë Demokratike është Flamur Hoxha, sekretar për çështjet zgjedhore Indrit Sefa, sekretar për emigracionin Kreshnik Çollaku dhe sekretar për decentralizimin Orlant Bejko. Këta janë personat të cilët kanë zëvendësuar antarët e Partisë Demokratike të shkarkuar tashmë, për arsye që unë i përmenda pak më lart. Ndërkohë, personat të cilët do të zëvendësojnë antarët e kryesisë së Partisë Demokratike, të cilët gjithashtu u shkarkuan nga Këshilli Kombëtar, janë Helidon Bushati, Gazmend Koduzi, Xhemal Gjunkshi, Agron Kaplanaj dhe Xhelal Mziu. Antarët e ri të kryesisë së Partisë Demokratike, nga ajo se çfarë ka mësuar, janë zgjedhur pra në 17 korrik, janë bërë pra pak muaj më parë janë bërë edhe votime për antarët e ri të kryesisë së Partisë Demokratike dhe u vendos që personat e radhës, pra që vinin në radhë në bazë të votave që kanë marrë, do të ishin ata të cilët do të zëvendësonin antarët e ri të kryesisë së Partisë Demokratike që unë i përmenda pak më herët. Votimi për të gjithë këta antarët e Partisë Demokratike për të marrë këto pozicione që unë përmenda është bërë me një votim të hapur. Ndërsa mësojmë gjithashtu që zoti Basha ka thënë në fillim të kësaj mbledhje përpara antarëve të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike se tashmë është koha që nga nesër të gjithë duhet të dalin dhe të jenë prezent në terren, duke nisur nga vetë zoti Basha. Ky ka qenë zhvillimi më i fundit e të vinë sa i përket Selis Blu, ku si që thash, ditën e sotme është zgjedhur kryetari i ri i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, 5 antarët e kryesisë, të cilët janë shkarkuar më herët, tashmë janë zëvendësuar me të ri, e po ashtu edhe drejtuesit që do drejtojnë sekretariatet e Partisë Demokratike. Osman, faleminderit për informacionet.